Jo, o familie si ime, askush, nuk i është kërcënuar personalisht, por në kohë të caktuar ka marrë edhe unë kërcënimet e caktuara që ka për të ndodhur diçka familje si ime, por jo për shkak të qasjes si ime ndaj Kosovës, por për shkak të qasjes si ime ndaj Rusisë, sepse unë jam i vetmi subjekt në Serbi i cili ka imponuar sankcionet tek Rusia. Zyra ime e avokatisë, 12 dit pas agresionit të Rusis ndaj Ukrajinës ka imponuar sankcionen ndaj Federatës Ruse, njësit që ka bërë edhe të gjithë tjere. Në istin aqin të uradio Mercedes. Mercedesi, McDonald's e të tjerët. Pra, unë i kam njësur këto sankcione. Unë, në atë kohë kisha kërsnime të rënda serioze, fjalimet urrejtjes dritura ndaj meje, pra ndaj me siguri mund të themi që e gjithë urrejtja që gjenerohet në Serbi, që mund të shohim në mediat serbe, ajo burimore vjen nga manipulimet që na vijnë nga Rusia. Shëndetësore e Nikola Sandulovicit. Ai në këtë moment ka jetë stabile, por gjendja e tij shëndetësore është larg nga e mira, është thyer një bri dhe për shkak të rrahurave, dora e djathtë është mbirë dhe këmba e djathtë dhe nuk mund të lëviz. Ne, unë e kam këshilluar që të bëj kontrolimet pavarura, mjekësore, dhe ai po e bën këtë. Pra, nëse ju nga të rrahurat nuk mund të lëviz në një pjesë të trupit tuaj, gjendja ju është me të vërtet e keqe. Por në këtë moment, ai është i sigur prit. Pse u kidnapua Nikola Sandulovic? Nikola Sandulovic është kidnapuar sepse në postin e vetë në Twitter, tani quhet X, kishte vendosur fotografin e vetë dhe një incizim të shkurt ku vendos lule në varezën e blerime jasharit. Njëtën varë ku ishon sot të nesërmen, kras asaj date, a është kidnapuar nga shtëpia dhe është rrahur. Pastaj ka përfunduar në spitalin ushtarak e gjithë. Familja ti gjatë gjithë natës nuk ka ditur ku është pas traurave. Ajo është zhvendosur në spitalin ushtarak të nesërmen në mesditë. Gruaja ti nuk ka ditur se çfarë ka ndodhur me të, pastaj është kthyer në shtëpi e ka sjell. Dima e shpejt në atë gjendje, siç po shohim këto fotografi këtu tani. Aty ka kaluar vetëm 2 orë pasi ka urdhër policia në Prag me një urdhëres gjykate për bastisje, është bërë bastisja e shtëpisë së tij për shkak të akuzës se ka shkaktuar urrejtje nacionale duke vendosur lule në varezën e Blerina Jasharit. Aty nuk shkruan të vareza e Blerina Jasharit, por në kompleks të varezave të Jasharajve, por kur shikohet incizimi, a i ka vendosur lule në të njëjtin vend, ku kam vendosur edhe në lule. Ky incizim ka marrë një shikuar shmëri të madhe në YouTube, më falni, në Twitter, dhe një vëmendje të madhe, kjo vëmendje, është qartë, i ka penguar pushtetit dhe pastaj pushteti ka vendosur që të pakmerret. Ju duhet të dini që Aleksandar Vučići dhe regjimi vet për vite me radhë e paraqesin veten tek Bashkia Ndërkombëtare në mënyrë të rrejshme si i vetmi faktor i cili mund të negocioj me Kosovën dhe të bëj progres. Aty, për deri sa në të njëjtën kohë, ai ndjel urrejtje në Serbi ndaj Kosovës, por kur kthehet tek Bashkësia Ndërkombëtare, ai flet një tregim krejt ndryshe krahasuar me atë tregim që e thot në Serbi. Kur ju keni një situatë siç ishte Nikola Sandulovic, në shkurt të vitit të kaluar kishte vendosur lule në varezën e Blerina Jasharit dhe më keni mua që e kam bërë unë këtë sot dhe me këtë i tregoni Bashkësisë Ndërkombëtare qartazi që Aleksandar Vučići ka alternativë dhe se ka opsione shumë më të mira politike se që është ai dhe mu ky tregim është ajo që i pengon Aleksandar Vučićit. Kur kësa i ashtoni urrejtjen që ai ka ndjellur ndaj Kosovës, ndaj qeverisë Kosovës, ndaj shqiptarve, ai këtë urrejtje e ndjell që nga viti 94.